Juela, më ndonë që ka faktorët të tjerë të cilët kanë ndikuar në këtë rritje ka ishtë lartë të vdekshmëris të këmosha të reja? Ta ne unë të thash pak që sot nuk mu duke dita, po, unë më ndoj që ka, nuk e di nësë është kërë rasti, po unë më ndoj që ka. është kërë rasti që në ditë të tila, sepse e thamë edhe në fidim. Më ndoj nësë është kërë rasti, s'kam informacione, por unë më ndoj që sot. Jo kërë rasti, por më ndoj që ne nga ka ndodhur gjithë gjithë të rekove që të dëgjojmë shumë raste të humbje se jetëve të reja. Nga ka ndodhur, ka kërë njerës që i dhe ndeshimi gati për ditë. Një mund shumë i vogël ne, pra mëra. Po, kur rasti është i tillë, pra është një personazh publik që ka gati 2 dekada në jetë publike, ndjeshmëria është më e lartë, dhe për te ngushëllimeve që ne shprejmë për familjen, është momenti që ne të flasim edhe për disa gjëra të tjera të cilat janë shumë të rëndësishme për pjesën tjetër të opinionit publik. Ndaj, në këtë studio ngrihen edhe tematika dhe çështje që ndoshta nuk kanë lidhje direkt me rastin konkret, por që janë fenomene që na shqetësojnë në përditshmërinë tonë. Dhe prandaj e bëra pyetjen pa lidhje me rastin konkret. Po, se nuk dua ta lidhje. Jo, nuk ka lidhje me rastin konkret, po. Fare, por mendoj që i shtohet. Tashi unë kam me këtë bindje dhe nuk kam çfarë të bëj kësaj gjëje. Për shumë arsye kam, edhe kam shumë të faktuar nga fakti se si realisht shifrat e asaj që dëgjojmë dhe shohim janë shumë të shtuara. Mund ta lidhim me çfarë të doni, sigurisht e lidhim me stresin, sigurisht lidhet me ushqimin, me ndryshimin e ushqimit, ne nuk e dimë më çfarë po ham. Mund ta lidhim me ndotjen e ambientit, por nuk kam se si mos kem dyshime të qëndësishme që unë e lidh shumë edhe me vaksinimin e popullatës. Mendon Klodit të paktën nga deklarata deri tani nga AstraZeneca që është tërhequr nga Pfizer që mund të ketë lidhje edhe me vaksinimin? Tani ajo është pranuar edhe për tyre, kështu po. Ajo që duhesh bërë në fakt dhe siç ndodh në të gjitha rastet e vdekjeve të papritura, që edhe ndihmon jo vetëm familjarët e afërmit, por edhe për parashikimin që mund të bëhen është autopsia. Mirë po, po thuaj se në shumicën e vëndëve numri i kryeris autopsis pas vdekjes është i vogël. Pra po të shikosh... Refuzojnë familjarët për ta bërë. Botës, po. 5% e ka Franca, më të lartën e kanë vendet nordike që shkon deri në 80%. Pse ndihmon kjo? Ndihmon shumë sepse ti në bazë të asaj çfarë gjykon në autopsi, ti arrin pastaj të bësh edhe vlerësimin tënd për pjesën tjetër të afërmëve të pacientit që ka vdekur, por jo vetëm sepse bëhen edhe studime në bazë të atyre gjërave që vlerësohen si shkaqe të vdekjes. Shkaktarët kryesorë që shkaktojnë këtë vdekjen e papritur kryesisht janë 5. Pra, ishte infarkti që vdes nga aritmia, kryesisht është çarja e enëve të gjakut, një aneurizëm e trurit, është çarja e aortës, është dhe tromboembolia, to janë 4 kryesorë. Ne sot diskutojmë për shumë faktorë të tjerë që edhe ato mund të kenë ndikuar në përshpejtimin e këtij rasti. Por duhet flasim në bazë të statistikave. Pra, në bazë të statistikave, po. Por shikoja sot një studim rastit të vaksinës. Jo, nuk i shmangem. Më përshtypje pse kardiologët i shmangem përveç shumë pak. Nuk i shmangem, por nuk flas sot tash më po del kudo e pranon vet Pfizer, e pranon AstraZeneca, po dalin statistika. Do ta ndihmonit popullsin shqiptare nëse disa gjëra duhet t'ia thoni. Studime. Si nuk ka studime? Kongresi i fundit i 2024-s, po në lidhje me infarktin, nuk janë? Jo, Ela, për infarktin nuk ka një studim që të vërtetoj që AstraZeneca ka shkaktuar më shumë infarkte, të paktën në këto lajme të fundit të gushtit të 2024-s. Tani, ka studime që thonë që është shtuar numri i kancereve. Jo, kishte për shembull ishte një në... Ju sako e thatë për punën e autopsive, dhe një nga gjërat që përbëri më shumë skandal në botë, pikërisht pak muaj mbas Covidit, ishte fakti që në pjesë më të madhe të spitaleve, ku kishte tashmë indicje për ato që po ndodhte, nuk u pranua nga spitalet në Itali, për shembull ka investigim ende në parlament për këtë gjë. Nuk u pranua të bëheshin autopsi. Pra në shumë raste edhe nuk është pranuar të bëheshin autopsi, megjithatë nuk dua të shkoj deri aty, po thjesht më bën përshtypje pse është kjo që
E shihni tabu faktin e vaksinës? Nuk e shoh tabu, po e dua ta, do me dhe në qovë se unë e kam fakt. Po kur doni ta, basi të kenë vdekur sa? Po duhet i referohet një burim i vërgjës. Po shumë kishte një... Shiko, këto faktorët që janë përcaktuar faktor madhor... Për njërës mos bërë i vaksinës, e kështë këpër, të bëjmë lidhje kota, shi do një... Lidhje, nuk e kam për gjitha. Keni një pro, keni një studim që e vërdeton që njërës i vdesin nga vaksinës, nëse kemë një studim... Kishte një studim... Kishte një studim... Ti të reagojnë të shqipë. Në normalës jam njëri me shkolla, ata që jam pa shkolla, në normalës me këto merën. Se në fakt, ata kardiologë që e kanë prënuar që nuk këtë probleme? Një. Si një. Një studim. Ka një studim të fundit që kishte dalë. Ja, pra ja, me gjithë se po një studim, të them një studim. Se kemë bërë që 2020 të më abedhë. Një studim i cili ka dalë vetëm 2 ditë më parë. Po gjunafë, nuk është mendim... Qëfar ka për gjunafë? Ta themë është gjunafë, më ndjëmë është ndo. Tani, prindrit, të cilët, më kuptoj, mund mos ta kemi përgatitjen e nevojshme, çofit në televizor, po këto po i thua. Nuk po ftoj, jo, nuk po i them. Ti po i thua vetë për vdesin trim për vaksinës. Është zgjedhje çdo kujt. S'po ftoj asnjëri. Unë thash atë që mendoj unë. AstraZeneca pse u tërhoq? Ti mendoj atë me përgjegjësi. O Endri, AstraZeneca pse u tërhoq? Atë që kam lexuar dhe studime janë nga mjek të vërja, dashur. Po, kishte probleme. Po jo, një sekondë, një sekondë. Kishte probleme. AstraZeneca kishte probleme kur bëhe vaksina tek një grup moshe e caktuar. E cila ishte? Ishin djemë të rinë, dakor, adoleshentë. Dhe u studiua, u vërtetua, u ndërpre. Më kupton? Tani dalim mbas 5 vjetësh, më kupton? Jo, ka dalë para pak muajsh kjo e AstraZeneca. Po tash AstraZeneca ka zhvilluar Universiteti i Oxfordit. Po pra. Un kam qenë në Oxford dhe ata nuk na e bënin vaksinën sepse u pa që në fillim që në kjo grup mosh nuk reagonte mirë nga vaksina dhe bënë një grup mosh tjetër, më kupton?